Me misionin për të cuar para vëndi në integrimin europian dhe largimin e qeveris Berisha, Partia Socialiste një strugën e kursit të ri me rikthimin në punimet e kuvëndit. Kryetari Edi Rama zgjodhi mbledhjen e partë të grupit socialist në sezonin e ri, për të rikonfirmuar se opozita nuk do tjetë në kuvënd për arnimet të ligjit, por për të futur në binar shtetin, duke zbardhur edhe prioritetet e saj. Kushtetueshmëria, zbatueshmëria e ligjit, reforma dietike për vendin, lufta pa kompromis me korrupsionin, përmes denoncimit publik të tij, do të jenë graviteti i të gjitha përpjekjeve tona. Për opozitën, kusht për reformën zgjedhore mbetet përfshirja ekspertizës së Komisionit të Venecias dhe OSBE Odir, por kryesocialisti Rama kujdes të theksonte se ndryshimet kushtetuese nuk do të kushtëzojnë aksionin e ri politik të Partisë Socialiste. Kushtetuta nuk ndrohet me pahir, dhe ne si alidhim duart vetes duke kushtëzuar aksionin ton politik me ndryshimet e nevojshme në kushtetut. Rama ishte i drejt për drejt kur tha se kreu i shtetit nuk duhet të mjaftohet me mesazhe por të mbroj kushtetutën, ndërsa rikonfirmoi se do mbështes kandidaturat e tij për institucionet të pavarura. Opozita shkon në kuvend në kohën kur Wikileaks ka publikuar një sër kablograme që shigjetojnë zyrtarë të qeverisë për afera korruptive, dhe kryesocialisti Rama riapeloi prokuroren e përgjithshme të mos i vërë kapakun hetimit të krimit shtetëror. Gjithçka ka dalë në dritën e diellit edhe këtë javë, që nga përfshia direkte e Saliut në ndërtimin e fabrikës vdekjes në Gërdec, tek shëmbja e tunelit Kalimashit me humbje katastrofike për financat publike, deri tek vrasjet barbare 21 janarit me pushë dhe shtetit, janë të njohura për ne. Është dita për të përsëritur edhe një herë apelin opozitës për prokuroren e përgjithshme, që të bëjë detyrën e saj,